Bismillahirrahmanirrahim. Rahim, falenderojm të kem për Allahun, atë falenderojm dhe vetëm nga ai ndihmë dhe falje kërkojm. Atë që Allahu xhaleshanu e ka udhëzuar dhe ka drejtuar, nuk ka kush që mundet me hum. Dhe ai cili ka humb vetveten, nuk ka kush pos Allahut që e drejton dhe udhëzon. Selavatet dhe selamet, përshëndetjet e përzemërta ja përcjellin fytyrës së ndriçme, shtiruesit të zemrave tona, ndriçuesit të syve ton, Muhamedit alayhi salatu wassalam, familjes së tij të sinqert, shokëve të tij besnik dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekin rrugën e tij gjithë në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër dhe motra, ju përshëndes të gjithëve me selamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sonte me programin, emisionin e rregullt Islami dhe jeta 6, pra jemi mësuar edhe profesorin që e kemi sonte musafir, jemi mësuar që Islami dhe jeta, emisioni Islami dhe jeta plot 5 cikle të ndjekim në emisionet televizive, kurse si vjet kemi pak më ndryshe, pra çdo gjë ndryshe, ashtu siç është edhe Ramazani ndryshe, edhe emisionet i kemi ndryshe. Sonte kemi një musafir pak më special se musafirët tjerë. Ndoshta un do ta kursej pak nga lajmërimi ose nga titujt të cilët ai posedon, por sidoqoftë të jetë, kush e di sa ti je modest në paraqitje, duhet t'i them disa gjëra. Profesor Tahir Zenel Hasani, me priardhje nga Peshkopia, i cili jeton në Tiranë, ka mbaruar shkollën fillore dhe të mesme në Shqipëri, Fakultetin e Shkencave Islame në Yemen. Është themelues i organizatës ose shoqatës Ardhmëria, konkretisht një shoqatë që ka të bëjë me studentë dhe me të ri, pra plotësisht e njëjtë si Forumi Rinor Islam, por si një organizatë motër. Bëhet fjalë për një njerëz i cili është nga kryesorët e ftesës islame në Shqipëri, prezentuesi rregullt në konferencat e ndryshme islame, trajnime, seminare kështu me radhë, pra edhe një njeri i cili të cilin e ndjekin një numër i madh të rive. Pra neve sonte kemi mundësinë, nderin dhe knatësinë që në emisionin ton të rregullt Islami dhe jeta, që organizohet nga Forumi Rinor Islam, pra në emrin tim dhe në emër të kryesisë qendrore të Forumit Rinor Islam, profesorit të nderuar, i urojmë mirëseardhjen në emision. Mirësi u gjeta, selamu alaikum, rahmetullah. Për mu, vërtet është një knajtësi e veçantë, është një mundësi shumë e mirë që të shkëmbej në këto ditë kaq bekuara, selamin, përshëndetjet, po pse jo, dhe urimet, për këto mirësi të madhe që bëri Zoti mbi ne, që përjetojmë këto ditë kaq bekuara. Allahu të shpërblej, profesor, që pranove ftesën që të jesh sonte me ne, është knajtësi e jona pa dyshim më e madhe dhe të gjithë atyre të cilët do të na ndjekin sonte drejt për drejt, por edhe të atyre të cilët nuk do ta kenë ndoshta mundësinë sonte të jenë me ne, por do ta ndjekin ditët në vim, për arsye se kjo video do të mbet në portalin zyrtar të Forumit Rinor Islam. E kemi si tradit dhe si zakon, ndoshta edhe pak kemi bërë të bejatshëm kur bëjmë këto pyetjet e virusit korona, karantinimi, izolimi, COVID-19, ndoshta me të gjithë musafirët, të paktën dhe më kanë thonë kështu, a ka mundësi të lësh rahat musafirët, bere për virusin mos i pyet. Por neve nuk e kemi mundësi që një musafir special që e kemi sikur juve, ta lëm të kaloj pa e pyet për këtë virus. Por do ta pyesim në suaza të temës të cilën e kemi zgjedhur që sonte ta diskutojmë bashkë me ju. Dhe ajo është të nderuar vëllezër dhe motra, nxitoni drejt knatësisë së Allahut. Çdo vepër që robi Allahut, i thartë pejgamberit alayhi salatu wasalam e bëjnë në këtë dunjë, e bëjnë që objektivi i asaj vepre të jetë arrin knatësinë e Allahut xhelleshan. Dhe në detaje për këtë temë do të flasim me profesorin e nderuar. Unë nuk do të mundem pa filluar të pyes atë edhe ku më dhën vëmbi. Edhe me ata ligjëruesit musafirët të cilët i kisha para ditëve të kaluara. Po jetojmë të preokupuar me situatën pandemike në nivel global, botror. Pra nuk janë në këtë situatë, do më thënë, nuk janë të izoluar ose të karantinuar vetëm muslimanët. Nuk umbyllën vetëm xhamit, po umbyllën dhe objekte tjera fetare, umbyllën të gjithë njerëzimi në shtëpitë e tyre. Por ajo që më dhem dhëmbi mua dhe që unë dua ta nxit si shqetësim me qëllim që ju dhe profesorin nderuar të na jepni ca mesazhe, ca mësime, ca udhëzime, pse është gjithë ky alarm? Ndërkohë që ne jemi në Ramazan. Dhe ç'mund
të na thoni ju për këtë. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala ashrafil khalqi wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin thumma amma ba'd. Unë lejoni që edhe njëherë t'ju uroj me gjithë shpirt, shqyr që qëtë dëshmitar të këtyre ditëve kaq të mira, kaq të bukura, kaq të veçanta, ditë të cilët i dalloj Zotin nga ditë të tjera, muaj të cilën e dalloj Zotin nga muaj të tjera. Unë nuk kam dërmend të ndalem gjatë, sepse kam pas edhe privilegjin të dëgjoj shumë hoxhallar të cilët Zoti i shpërblesh me të mira, sepse vërtet kanë qenë një dritare shumë e mirë për kujtuese në këto ditë, për të lidh njerëzit me Zotin, për të kujtuar vlerën, statusin që kanë ato vetë, për të kujtuar statusin që ka ky muaj i veçantë, për të nxitur ato që ta jetojnë ato në formën më të mirë. Por unë gjej rastin t'ju uroj me gjithë shpirt, shqyr që qëtë dëshmitar edhe i këti Ramazani. Ky nuk është diferencë e vogël. Kjo është mundësi shumë e madhe. Është një mundësi për të ristartuar marrëdhëniet tona me Zotin. Është një mundësi për të ristartu udhtimin ton me sfidat e kësaj dynjaje të cilat janë nga më të çuditshmet, nga më të ndryshmet. Ndoshta për një besimtar është më e lehtë për ta kuptuar për faktin se ai vetë gjithë jetën e dynjas e konsideron provim. Edhe korona është një provim. Asgjë, as më shumë dhe as më pak. Problemi ndoshta është diku tjetër. Ato të cilët po trumbetojnë dhe po flasin për koronën, janë sepse korona i unifikoi të gjithë, të varfër dhe të pasur, pushtetar dhe njerëz të zakonshëm. Ndoshta, e veçanta më e madhe, që sepse ajo hyni në shpirtrat dhe në shtëpit e më të pasurve dhe më pushtetarve. Dhe ndoshta kjo e bëri zhurmën akoma më të madhe. Por, unë për hisë vërtetës, këshilloj që më tepër se gjithçka tjetër ne të kthehemi tek ekspertët, të cilët janë më të mirë informuar për të folur për këtë. Dhe nevoja e njerëzve që për çdo gjë problem që kanë, për çdo lloj, tani që kemi në korona, mendja na shkon tek mjekët, ku të gjejmë mjekun më të aftë apo tek shkencëtarët. Dhe ato të gjithë janë në lutjet tona, duam apo s'duam ne. Ne gjithë ato i kemi në lutje, dua gjanën kur do e zbulojnë atë vaksinat, apo duar të rokitje pa fund për mjekët të cilët po sakrifikojnë katër anët, dhe vjen në këto lloj situate, vjen një thirrje hyjnore. O ju të cilët keni besuar, është obliguar për ju Ramazani, si shka qenë obliguar për popujt para jush. Për hisë vërtetës, për mua kjo ka qenë një thirrje shumë e bukur, ta ngrej njerion, ta shpëtoj njerion, ta shkëpus njerion nga kjo bot, që ta shikoj këtë bot nga jashtë saj, që ta ndimoj njerion të rivendos raporte edhe me vetë botën. Qfar, o ju që keni besuar, po ku ke besuar, Gjanëm? O ti që ke besuar të Zoti, o ti që ke besuar që i e krijuar për i gjë shumë të madhe, o ti që ke besuar se ti je krijuar për botën tjetër, o ti që ke besuar se në këtë botë je për sprovë. Dhe korona nuk është vetëm se një provim nga gjithë provimet e tjera. Ne, vlla Hasani, po dhe ju dëgjues të ndëruar, kemi nevojë që kësaj thirrje t'i japim jetë. A nuk e shikoni i kujgjysa e Ramazanit? Subhanallah, kush e kështë menduar që do i kaq shpejt? Prandaj vërtet, më këmë pyqë vla Hasani, po qëfar më në bashkë bisedojmë bashkë? Me vetën time po mendoja dhe po besoja shumë fort. Ne faktikisht isha la Zotin e privilegjin e ngacmimit, të kujtesës, sepse njerëzit e mbartin të mirën brenda vetës ato vetë. Dhe unë kam besim të ke brendshmja juaj, më te përse të këfjalla ime. Kam besim sepse Zotin që soli shpalljen, dhe në përmjet shpalljes ne u akujtojmë vetës edhe njerëzve, madhështinë e Zotit dhe misionin të cilin ne duhet të ndjekim dhe kemi në tokë, kemi mrekullinë e krijimit, ai cili krijoi gjithçka, krijoi njeriu dhe e vunë në qendër të krijimit, i dha atij të brendshmen e tij, ai e mbartë
e mbart në fritrën e ty, në natyrshmërinë e ti, që ti përgjigjet kësaj thirrje, dhe unë besoj fort që ju e mbarti. Prandaj them, urime, vërtet urime. Por them që qojni më tej atë. Të ndalem pak të pyetja Vlla Hasanit, të që është gjithë kjo zhurmë për koronën. Po, po, vlezër. Edhe ne kemi rënë prej me një farë forme apo në një tjetër. Kjo zhurmë është sepse njerëzit po punojnë shumë për të vetë mjaftuar. Sepse ai që cili nuk beson, kërkon që ta krijojë xhenetin këtu në tokë, ai këtu e ka të gjithën. Prandaj është kaq i tronditur, kaq i hutuar. Atit i është prishur gjithçka. Por unë them vëllezër dhe motra, ne duhet ta fillojmë nga vetja jonë. Sepse dhe ato njerëz janë në përgjithësinë tonë dhe jo e kundërta. Zoti me këtë lloj besimi që na nderoi, na ngarkoi me përgjithësinë për gjithë njerëzimin. Por a janë fjalët, veprat, punët tona, të cilët ngacmojnë vërtet njeriu për të kujtuar për diçka për te vetes së tij, për të dalë për te kësaj bote, për të kuptuar misionin e krijimit dhe të jetës së tyre? Prandaj vëllezër dhe motra, unë them që hajdeni të jemi ne shpresa, të jemi ne inkurajimi që njerëzit të mos i bëjnë padrejtësive kësaj bote. Kjo botë kaq e ka kufirin. Kjo botë kaq e ka takatin. Biles, a ka fund? A ka përfundim? Të gjithë ne e dim që kjo botë ka përfundim. Biles përdorim edhe terma kështu nga më të çuditshme. Kjo është gjendje apokaliptike. Kjo është situatë, subhanallah, ku po diskutoni me ca miq këtu, më vjen në mendje thash, misioni muslimanëve nuk është që të ndalin kiametin, por që të mbjellin fidanin dhe një herë. Ama misioni dikuj tjetër është që të shtyjë kiametin. Jo, ne besojmë në kiamet. Ne besojmë se jeta jonë e vërtet fillon pas kësaj. Pas kësaj bote. Kjo botë është e përkohshme. Jo, ne nuk jemi të përkohshëm. Sepse ne jemi pjesë e përjetësisë. Biles, të gjithë ju e dini. Edhe historinë e babait ton, Ademit alayhis salam. Ku e joshi? Ishte caktimi i Zotit që ne të vinim në këtë botë prove, në sprove dhe vërtet. Prova nuk është vetëm për të na ulur vëllezër. Ajo për të na treguar gradat, pozitën tonë. Se sa ne kemi pozitën tek Zoti. Shumë kush ju qaset edhe Ramazani si obligim, si detyrim. Jo, jo, obligimet nuk kanë ardhur. Vetëm se për të na ngritur në gradat tona. A nuk i shikoni që ne ditë themi dhe jo? Dikush tha, subhanallah, biles po e përmend dhe po juftoj dhe ju që t'i qoni rahmet, se e përdori Zoti në trojët tona Alijezit Begovicin. Tha për të ushqyen, ushqyen edhe njerëzit, edhe kafshët, por për të agjëruar, agjërojnë vetëm njerëzit. Po çdo të thotë, njeriu ka vullnet, njeriu t'i është dhënë forcë, dhe ai, në qofë se e ka kuptuar këtë, Zoti i ka dhënë autoritet me gjithësinë, sepse ai mbarti amanetin. Të gjithë ne kemi qenë nëfs, qijet, toka dhe çka në të. Dhe kur ju shfaq amaneti Zotit atyre, ato u tërhoqën. E arsyetoi Zoti pamundësinë e tyre, e mbajtja të njeriu. Dhe Zoti ka besim tek ne që ne e mbajmë jo Ramazanin, por më tepër se sa kaq. Le të jetë një Ramazan shpresë, jo vetëm si shërim për koronën, por për t'ju thënë njerëzve që ju jeni përtej koronës, përtej të lasheve dhe cikleteve, përtej edhe kufive të kësaj bote, por njerëzit vëllezër dhe motra duan ta shohin tek ne, tek unë dhe tek ti. Dhe ai të pyet, po ti pse agjeron? Subhanallah. Çfarë do i thuash? Çfarë do i thuash vërtet? Ti po e ndalon veten nga ngronit e vetpirit. Unë nuk e di. Përveç se besimi nuk kam përgjigje tjetër të arsyeshme. Janë lodhur shumë njerëz për të nxjerrë vlerat shëndetësore, vlerat nga më të ndryshme. Ne të gjitha kanë të drejtë. Por ajo thjesht tregon që Zoti nuk të obligon në gjën që të bindon. Por bides të pri, edhe kur të privon në gjërat të cilat janë të tepërta për ty. Jo, jo, jo.
nuk të privon Zoti ndonjëherë. Biles vetëm Benu Israilet e kanë privu vetën nga gjërat të cilat ishin dobi të tyre. Po asan se mua më mori kjo dëshira për të. A mund ta këtë përgjigjen tënde, do më thonë, ta përkufizojnë me një thënje, nëse ti më jep leje, do më thonë se sprovat, edhe kjo e fundit, po edhe ata më të hershmet, Zoti dërgon si një ezan që ta thrasë njeriun për të Zoti. Një shkundje, sprova është një ezan për me thirë njeriun që ai ti përgjigjet ftesës së Zotit. Ti përgjigjet asaj zbrastirës që e ka mbrenda sa i ka nevojë për Zotin. Dhe në Zotit s'ka nevojë për të. Zotit bekoft. Po pikrisht, di nga vjen kjo Hasan? Kjo vjen, në qofë se mdo jo të bëjt bashkëbisedim me ju, kjo vjen ku njeriu ka një opinion të sakt, të qartë dhe pozitiv për Zotin. Edhe njëherë, në para se qkojmë deri atje, ne kemi nevojë të kuptojmë raportet tona. Ne kemi nevojë të ndihemi rob parësisht. Mi po që të ndihesh rob, ti ke nevojë për Zot. Ne kemi nevojë të ndihemi krijesa. Sikleti më i madh që kanë njerëzit sot është sepse përkërkojmë brenda vetë Zotin. Pikrisht, ku njeriu ka një qasje pozitive me Zotin, atëherë, nuk i shkon madhështisë të tij që të matet me krijesën. Por një shenjë dashurie dhe kur robi largohet, ai thret nga afër me telashe. Ku po shkon robi? A ke Zot më të mirë se sa unë? Dhe telashe nuk janë vetëm se rahmet dhe thirrje. Shumë kush për të ardhur keq, nuk e sheh kështu. Për të ardhur keq. Të paktit janë ato të cilët i kuptojnë, i lexojnë dhe ju përgjigjen shenjave të Zotit. Por në thelb, kjo është zgjidhja njerëzore, urtësia hyjnore, i thjell të lashet për ta zgjuar njeriu. Sprova më e madhe e njeriu nuk është korona. Sprova më e madhe e njeriu është kujdesja. Ai ka ardhur për të jetuar me Zotin, dhe njeriu shkujdeset, harohet në këtë. Vinë sprovat për ta shkundur atë. Dhe thot, o Zot. Prandaj, ajo që ju më dërhyt, kam përshtypjen se është më vend. E para, në ndimon ne të kuptojmë, kush është Zoti ynë? Kam përshtypjen që, më tepër se sa adhurimi për të cilën ne na ka krijuar Zoti, më tepër se agjërimi të cilën kemi në gojë, ajo është të mira të gjitha këto të na thrasin për të njohur Zotin tonë. Sa më shumë që ta njohim atë, aq më shumë do ta duam. Sa më shumë që ta duam Zotin, aq më qasje pozitive do kemi dhe ndaj obligimeve të cilat Zoti na i ka sjellë. Do kemi dhe më shumë forcë për të trajtuar dhe për ta kaluar këtë provim, jo të koronës, për të gjithë dynjas me sukses. Padyshim. Pra kjo bie se është një gjëshka shumë e qartë se Allahu fuqiplot s'ka nevojë për na dhe ai nxiton tek ne, kurse neve kemi nevojë për Allahun dhe nuk shkojmë tek Allahu xhaleshan. Çfarë vjen për nga Zoti tek na, vjen mirësitë e Zotit. Krejt ta mirësitë të cilat i shohim. Do sfit është mirësi nga Zoti, sa ai dëshiron të na pastrojë. Por çfarë shkon nga Zoti tek Zoti prej nesh? Nga nesh, çka shkon te Zoti? Shkujdesja dhe shumë gjëra tjera. Por unë dua të dal me një meydan tjetër tani. Është ajo cilat janë raportet tona me botën. Me vetën, në fund të fundit dhe me Zotin. Ose cila është pozita jo në këtë aspekt. Nëse bëndë të një për ajo sfida e koronës në një mejdan tjetër. Unë para dy vitesh më duket, afërsisht, më pak se dy vite, ndodhë një vdekja ande nga ju. Dhe unë i qoj rahmet Sadit, Zotë e më shiroft, ja bëft ahiretin më të mirë se sa dynjanë. Pata mundësi dhe mora pjesë dhe në gjenazë. Më vëri përshtypje dhe po përjetoja me vetën time, gjanëm, pse njeriu e urem vdekjen? Faktikisht, njeriu nuk ka probleme me vdekjen. A i ka nevoj të kryoj konceptet të qarta për jetën, njeriu e do jetën. Mirë po, jeta njeriut nuk është këtu në këtë botë. Jeta njeriut është në botën tjetër.
هي الحيوان لو كانوا يعقلون أشت أيو أشت يتا أدني ها أنا كش يكون أرسين هنارة كي هذا كوري كريوي كوري فيلوي نيريو يتا سوي كي فيلوي جنة أدمي عليه السلام أبو يو që neve prezantimin e parë me Zotin e kemi, subhanallah, kalu bela, kur Zotin Gjeleshanuhu, naftoj ne për dëshmi, i pyeti njëzit, e lesto bira bëkum, a nuk unë jam unë, Zotin juaj, klijuaj si juaj, të gjithë unë ti, ato që kanë shku dhe ato që do vinë, një gojë kemi thënë, bela, Pra, ne i përkasim një botë tjetër. Bites në një hadith të shumë i bukur, thot, men kanet il akhiretu hemmu, gja'la Allahu ghinahu fi kalbi, wa gjema'a shemlehu, wa atet lehu dunja, wa hija ragime. Subhanallah. Kush ka përsynim botën tjetër? La ilahi lëllah. Ajo është si ulltari. Ajo është Si ai që ka shku në migracion, të gjithë kemi lëviz tani. Si ai që i shkon për punu dhe tre mujë në Zvicër apo diku tjetër. Ai shikon çfar të grumbulloj. Ai ka nevojë të kthehet në origjinën e tij, në vendlindjen e tij. Vendlindja jonë është në xhenet. Mi po gjunafet tona, shkujdesja jonë, e mbulon atë sa që shkon njeriu deri atje sa që gati nuk beson dhe kërkon biles edhe argument. Sot si po na flet ti për botën tjetër? Ndërkotët që ne këtu bohemi shkru me hi, i kthehem hadithit. Dhe profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, kush e ka nderu Zotin me iman, dhe iman kene, nuk është iman të besosh tek Zoti, iman të besosh në ghaib. Të gjithë shenjat janë për të njohur cilësit, emrat e bukur të Zotit. Që të besojmë që jeta jonë është atje, thot Allahu Gjeleshanuhu ati t'ja pasuron zemrën. Ja unifikon shqecimet, a i ka veç një merak. Merak knaqet apo nuk knaqet Zoti. Po bëj apo nuk po bëj më të mirën. Hasan Vllai na iku Ramazani, le ta shfrytëzojmë. A i ka vetëm një preokupim të knaqë Zotin. Ku, kë Zot, a i cili thotë e sovë muli, o e në e gjëzibi. A gjërimi është për mu. Dhe vetëm unë di ta shpërblej atë. Në po që ashtë kjo fjalë. Po. Ktheju historisë njerëzimit. Të shofës çudira, kanë arritë të nështrojnë njerëzit më të bëjnë edhe ruku e sejtë dhe kurbane. Por nuk është dëgjuar në herë që dikush ka agjëru për dikën. Sepse ajo, agjërimi, kushtëzon vullnetin, lirin. E atëherë, këtë soj njeriu ka për të jarë dynjaja nga mrapa. Etet lehu dunja wahia ragime. Një menqur për ta thjesuar, e shëmbëllen e personifikon Allahumme salli ala sejdina Muhammed, ahiretin me dritën e djelit, dhe dynjan me hijen e njeriu, dhe thot, kush ka përsynim djelin, ahiretin, hija i vjen nga pas. Ai nuk ka dert nëse është i pasur, apo është i varfër. Por nëse pasurin e ka dhënë në knajtësinë e Zotit, apo jo. Nëse është me pushtet, apo pa pushtet. Por ai kërkon pushtet për ta çuar fjalën e Zotit më tej. Kërkon pasuri për t'ju gjind të nevojshmit. Ai tashmë është i prekupuar nëse është apo nuk është i kënaqur Zoti me të. Hajde tani të kuptojmë pozitën e njeriu, pozitën e vet dynjas. Për këto njerëz, dynjaja vetë është xheloz dhe jo e kundërta vllai nderuar. Dynjaja kërkon të ju shkojmë brapa, a nuk kemi dëgjuar ne, se kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u nis për në qiell, për në miraj, shkëmbi, sot e kësaj dita është ngritur, se tentoj ta shoqëroj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, a nuk kemi dëgjuar ne, sa atit njeriu të jepin selam pema, trungu, Hajde të ndryshojmë raportet. Dynjaja është amanet në dorën tonë dhe jo ne produkti kësaj dynjaje. Por këto e bën ku njeriu, vërtet e kam dëgjuar dhe në biseda që ke bërë me xhallar të tjerë, por në këtë dritare, ka ishte bukur,
Edhe uroj që të jetë e bereqetshme dhe e vazhdueshme me lejet Zotit, dhe uroj që të reflektojë dhe të shohin hajrin të gjithë ato të cilët i përgjigjen kësaj thirrje. Amin. Subhanallah. Kjo realizohet ku njeriu ndjen përgjegjësinë të qenit halif në tokë, në këmbës i Zotit në tokë, ama në qarë. Ai është i vëmendshëm edhe për një gjethe pemë pastaj. E jo më të ndodhë kjo që po ndodhë sot. Shife sa keqë i kemi bërë vetës. Qofse korona është sot, subhanallah, dijeni se kjo është vetë të preduar me tona. Qofshi këto nga laboratorët, apo nga jashtë laboratorët. Por në qofse neve kemi nevoj që të shtojmë nga korona, dijeni të sigurt, se lekte nuk do të bëjmë në qofse nuk kemi llogarinë e Zotit. Çdo ndryshim tjetër do tjeti pjesëm. Mesajin hynor, ne nuk duhet ta marrim si një grup ritesh, ibadetesh, normash, një agjërim 17 orë, por duhet futemi thellë në urtësinë e tij. Zoti nuk ka nevojë për agjërimin ton. Nuk ka nevojë për mungesën e ushqimit ton. Hajde të kthejmë besimin, nderin dhe dinjitetin. Ajo për të cilën jemi privuar më tepër se gjithçka tjetër sot. Kemi mungesë besimi. Të lutem shumë. Çfarë po bëhet debat tani atje? Pak më parë bashkë po flisnim. Po bëhet debat, do hapen apo nuk do hapen xhamit të martën. Ç'është kjo mungesë besimi? Por gjithë po luftojmë kush e kush ta rjep nga tjetri. Atëherë besimi nuk do kthehet vetëm se kur punët janë në duart e ato të cilët nuk kanë konflikt interesi me dynjë. Ato të cilët kanë një hesap me dikë tjetër. Dhe këto njerëz Kur'an prezantohen la nuridu minkum jazaan wala shukura, nuk duan për jush as shpërblim dhe as mirënjohje. Hajde pra të japim jetë ibadeteve tona dhe hajde që punët tona t'i ruajmë me ibadetet. Kjo është thirrja. Kjo është udhësia e Ramazanit. Kjo është thirrja dhe e provave. Deri ku do shkosh o njeri? Deri ku? Ktheu tek Zoti yt. Prandaj ne i lutemi Zotit. A nuk e shikojmë vërtet, është arrit shumë çka sot, lindje dhe në Perëndim. Po edhe historia njerëzore dëshmon për shumë civilizime. Por gjithmonë ai që ka bërë ndryshimin, njerëzilloku. Pas pak më gjysha. Ndërori profesor, është e vërtet se neve konsumuam hapësirën kohore që e kishim të lirë, por kjo nuk do të thotë se ne do të ndërpresim bisedën. Une e kam pa tjetër të bëj edhe një pytje, do me thënë që ta shfrizojmë mirë këtë takimin, se kush e di ndoshta kur do të takohemi për sëri të bashkëbisedojmë kështu, e të nëndëgjojnë një numër i madh. Ne po bashkëbisedojmë e një numër i madh po nëndëgjojnë. E nga një numër i madh ka dhe shumë hoxhallar të cilët për momentin janë duke në ndjekur. Gjatë bisedës së pytjes së dytë, ju paraqitet atë të nxitojmë drejt Zotit, të nxitojmë drejt knasisë së Zotit, të nxitojmë drejt arritjes së asaj që Zoti e don nga njeriu. Ta kuptojmë. Kur njeriu nxiton drejt Zotit, e kupton pse Zoti e ka krijuar. Në fakt, pse vjen kjo thirrje në këtë formë? Të nxitojmë drejt knasisë së Zotit. Pse vjen në këtë formë? Eh, subhanallah. E bërë mirë që na kujtove për kohën një herë, sepse ndoshta na merr dhe dëshira dhe nevoja për të ndenë akoma më tepër. Por ti përmende dhe ato të cilët ne na ndjekin. Ndoshta ne jemi ndjekësit e tyre. Përmende dhe hoxhallarët. Realisht, unë lutem që Zotit i shpërblej me të mira, po edhe vërtet të na ngrejë të gjithëve në nivel dëshmie, në nivel ku edhe fjala na zej më tepër peshë, do të jemi sa më tepër dhe sa më afër me njerëzit, të cilët janë ato të cilët ne jemi pjesë e tyre dhe ato janë pjesë e jona. Faktikisht, vjen kjo thirrje sepse a nuk e shikoni që njerëzit po bëjnë shmos që të na marrin edhe sprova të tilla. Imagjino, të rish mbyllur 2 muaj. Dhe nga ana tjetër, mos jesh i vëmendshëm për të kuptuar rutinën. Shumë nga ne përpiqet dhe nuk e duron dot mbylljen sepse kërkon t'i kthehet rutinës, t'i kthehet të përditshmes. Ndërkohë që ne kemi nevojë t'i kthehemi fort të brendshmes tonë. Në qoftë se kozmosi është që po habit gjithkënd,
unë kam bindje të verbër, se brendësia jonë është shumë më e thellë, shumë më e gjërë, shumë më e madhe. Vjen kjo thirrje, Hasani nderuar dhe të gjithë ju, për arsye sepse ashtu siç po ikën edhe korona, unë kam frikë se po na ikë kjo mundësi siç është Ramazani. Dhe në qoftë se ne nuk do ta gjejmë në Ramazan, kur gjanëm do të arrim? Vëllezër, kjo është ajo, që ne nuk duhet të shkëputemi dhe të startojmë, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Dhe nxitoni fort, fort. Nxitoni fort tek mëshira e Zotit. Tek mëshira e Zotit tuaj. Nuk ka kohë për t'ua ditë përfundimin. Prandaj gjërat vijnë nga besimi. Prandaj është shumë e rëndësishme njohja e Zotit. Dhe pastaj njeriu bëhet i verbër. Nxito dhe mos nëvliso asgjë. A nuk e shikon ti vetën në kohën e iftarit, ku nuk shkon mendja për keq? Shkon mendja ke sasia e shpërblimit. Biles, nuk ke hezitim të mendosh vetën komshi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Atëherë, dijeni se punët e mira, ashtu si se dhe i badetet, janë ato të cilët të heqin perden, të pastrojnë zemrën. Hajde pra nëzitojmë. Nëzitojmë që jo ne të turem i mbas dynjas, po dynjaja të vi pas nesh. Hajde pra nëzitojmë që në ngele dynjaja në dorë dhe jo të hydhet në pushtoj zemrat. Hajde një nëzitojmë. Sfida jonë nuk është të bëjmë halal vakonin në të cilën jemi, po të kapim lokomotivën e njerëzimit. Edhe njëherë, më shpesh më ngjan se po bëjmë një lojë jo të fisme. Ne nuk kemi nevojë ta bëjmë halal dynjan të cilën jetojmë. Ne kemi nevojë të marrim përgjithësitë tona për të kapur lokomotivën, për ta drejtuar drejt atij pike, atij destinacioni që është Zoti Xheleshanuhu. Në fund fundit, me gjithë këto adhurime dhe punë të mira, ne nuk kemi për synim thjesht na hijeshojë dynjaja, por jemi të bindur se në qofë se jemi për tek Zotit, në qofë se Zotit është synimi ynë, qofë se ahireti është stacioni dhe jeta jonë, tjeni të sigurët se Zotit Xheleshanuhu nuk ka për të nalonë mazdore dhe në dynja. Vetëm në atë rast kemi të drejt të këndojme dhe të mburemi që Allahu Xheleshanuhu i mbështet besimtarët. Allahu i mbështet besimtarët, nuk është kuptimi ka qenë ngushtë në të cilën e lexojmë shpesh, që na i bie punë të mirë në dynja. Allahu i ndihmon besimtarët në misionin që ato kanë për të udhëhequr njerëzimin. Kjo është ndihma e Allahut. Shembujt janë nga më të shumtët. Ne kemi pejgamber që ka qenë mbret, po kemi ke pejgamber që kanë qenë smunë edhe 17 vjet. Edhe prapë kanë udhëhequr njerëzimin. Ne kemi pejgamber udhëhecin e pejgamberëve, vulën e pejgamberëve, që kur u fut me zgjedh, tha jo, tha, a do të jesh mbret dhe pejgamber apo rob dhe udhëheqës i njerëzimit? Tha, unë dua të jem rob dhe udhëheqës i njerëzimit. Ne lartësinë do ta fitojmë sa më tepër realizojmë robrinë tonë tek Zoti, vëllezër të nderuar. Hajdeni ta kultivojmë në këtë muaj. E bëri shumë mirë vëlla Hasani që më kujtoi që mos jenë shteruese këto, por këto të jenë thjesht ngacmim. Dhe unë në fund, pa ndërhyj Hasani vetë, i lutem Zotit me gjithë shpirt, por pranoj dobësinë time edhe për gjërat më të vogla, që të na heqë edhe sikletin e koronas për hiz vërtetës. Ne nuk matemi me të, ne lutemi për më të mirën. Por e dim që më e mirë se gjithçka tjetër është kthimi tek Zoti i koronës, Zoti im dhe i yti, Zoti i këtij Ramazani. Besoni në ofertën e Zotit. Shfrytëzojeni atë në formën më të mirë. Unë nuk them, sepse vërtet është i pafat ai i cili nuk e ka shfrytëzuar Ramazanin. Po më them, o Zot faleminderit, që na i mundësove dhe këtë Ramazan. O Zot, na mundësot i marim më të mirën. Ne mbështesim shpresën dhe lutjen tonë tek madhështia e mëshirës tate, edhe jo tek fuqia jonë. Nda jo Zot, na udhëzo që të ndjekim rrugën që ti ke caktuar për të arritur tek mëshira jonë. Le të nxitojmë të gjithë së bashku. E ardhmja është pengë, se sa besojmë, sa përpiqemi, sa qëndrushemi në këtë rrugë dhe sa përpiqemi për ta realizuar atë në formën më të mirë. Jo uroj që këto ditë që vijnë të Ramazanit të jenë më të mira
se ato që kanë kaluar. Një diçka e kam sigurt, tek Zoti Xheleshanuhu është edhe më e mirë, ajo që vjen. E mirësia dhe bereqeti i Zotit të shoqërofshin dhe në Ramazan, edhe për te ti. Selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Aleikum selam, minderuari profesor, Allahu të shpërblef, i shpërblef të gjitha ta vlezret dhe motrat të cilët qëndruan ta 37 minuta këtu bashkë me ne, pra unë e lusë Allahu më gjeleshanu me emrat e ti të bukur dhe me silësit e ti të larta, që Allahu të shpërblejt ata për çdo një sekund që kanë dekëtu me neve, inshallah donë Allahu gjeleshanu apranon agjerimin, vepra të mira dhe të gjitha këta u avendon në peshorën e punëve të mira ditën e gjykimit. Të ndëruar vëllezër dhe motra, atë që e kemi premtu, pra në profesorin do të japim dhe një mesaj për fundimtar, po para se gjithashtu të bëj një lajmërim, se ky libri sot dhe shpërndat në 6 kopje, pra 6 libra të këtil dhe shpërndat për ata të cilët do tjenë më të shpejt në përgjigje. Pra në kuiz nuk marim pjesë ata të cilët ishin mbrëm, ata të cilët ishin ditëve të kaluara, por këta që janë më të, dhe më thonë që nuk kanë fituar libra. Është e vërtet se vlezrit dhe motrat nga Shqipëria të cilët kanë fituar gjerë tani, ne këtu e kemi dhe kryetarin e shoqatës Armëria, librat do t'u dërgojmë tek vëlla Islami, tek Armëria, atje do shpendetim mendje që të gjithë, ata të cilët kanë fituar me emër dhe mbi emër. Profesor, të falenderojmë përzemërsisht që gjete kohë dhe ju përgjigje ftesës tonë, ishte knatësi, kështu në emrin tim personal dhe në të gjithë antarët, aktivistët, kryetarët, sekretarët, të gjithë ata bordës sipas pozitës dhe posteve që kanë, të falenderojmë që na u përgjigje pozitivisht ftesës tonë. Je i lirë, nëse ofse dëshiron të rish edhe 15 minuta e kemi kuizin, ose ke ndonjë punë tjetër për të bërë, domethënë ajo është e drejta jote. Ke një mesazh për të gjithë ata të cilët na dëgjuan për fund, urno. Kam frikë se po të rinë kuiz, do të afitoj kuizin. Të japim të drejtë, të japim një libër dhe natë. Unë ju përgëzoj shumë për iniciativën, për hisë vërtetës më tërhoj që vëmendin dhe slogani, Ramazani muaj unifikimit, brenda vetës tash, subhanallah. Diversiteti faktikisht në munges të Zotit është kompleks, është kompleksitet shumë i madhë, është problem shumë i madhë, kurse me Zotin unifikimi është me idetë, atje nuk kundështohëm i asin nga ne. Ndaj, le të nxitojmë drejt Zotit që diversitetin ton ta kthejmë atë në blerë. Ju uroj suksese edhe në iniciativat që keni dhe u çoj selame të përzemta dhe përqafime vllazërore dhe ju falenderoj që na e dhatë këtë mundësi të gjithë, ju thjesht aktivistëve, po edhe besimtarit që e di vetën i fundit, ai është i pari, se pozitat tek Zoti janë vertikale dhe nuk janë kështu horizontale. Dhe uroj që të takohemi në ditë edhe më të mira. Edhe një herë, selamu alaikum dhe qofshin në kujdesin e Zotit Xheleshanuhu. Aleikum selam, faleminderit. Të nderuar vëllezër, neve do të vazhdojmë me kuizin. Pyetjet do kemi 6 pyetje për të cilat kërkojmë edhe 6 përgjigje të shpejta. Dhe pyetja e parë, rregullat janë plotësisht të njëjta sikur ditëve të kaluara. Pyetjen e parë sot e kemi: si njiheshte pejgamberi alayhi salatu wasalam në Mekë para profetësisë? Pra pejgamberi alayhi salatu wasalam kishte ca pseudonime në Mekë para profetësisë. Si njihnin njerëzit në Mekë Muhammedin alayhi salatu wasalam? Ndonë se mua më vinë shumë me vones përgjigjet, përgjegjësi teknik i faqës, pra moderatori, vëllau ynë Ebrar Sherifi, është mirë të na informojë se kush e ka dhënë përgjigjen më të shpejt, pra Elipse Prut,
El Emin. Përgjigja nuk është, do me thonë, e plot, por si dhe që tjetë, do me thonë, elipse prut, si pas Ebrar Sherifit, ai ka qenë më i shpejti, dhe ai që është me këtë emër, pra nuk e dim nëse është mashkull ose femër, është nga Shkupi ose jashtë Shkupit, ose është nga Maqedonia ose Shqipëria, Kosova, Lugina, Mali i Zi, si dhe që tjetë, është mirë të na shkruaj letër, një mesazh privat tek mesazhet e forumit të Rinor Islam, pra tek faqja e forumit të Rinor Islam, na tregojnë mbi adresën dhe mbi mënyrën se si ta kontaktojnë për t'ja dërguar librin. Pyetja e dytë është pak më shumë komplekse për ata të cilët e kanë lexuar jetën e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe në moment kur e kanë lexuar janë thelluar në atë lexim, janë munduar që t'i mbajnë mend detajet nga jeta nga historia e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Pra, sa vjeçar ishte pejgamberi Allahut Muhammed alayhi salatu wasalam kur shkoi me miqën e tij në Sham për biznes? Elipse Prut, neve do të adhurojmë ty librin, pastaj ti adhuron kujtë duash. Besoj që kemi miq të cilët nuk e kanë këtë libër dhe do t'i adhurosh të fitosh edhe ti sevap. Pra po e përsëris pyetjen edhe një herë. Sa vjeçar ishte pejgamberi Muhammedi alayhi salatu wasalam kur shkoi me miqën e tij në Sham për biznes? Pra, përgjigja e parë, Ebrar, kush ishte më i shpejti? Sidra Elezi. Pra, motra Sidra Elezi është fituese e librit të dytë, pra, Muhammed Ali Salatu Veselam, kur e shoqëroi miqën e vetë për në Sham, ishte 12 vjeçar. Shkojmë me pyetjen e tretë. A ka mundësi do kush? Këta që kanë fituar libra nuk duhet të përgjigjen më, do të thonë nuk ka nevojë të japin përgjigje tjera për libër tjetër. Pra, a ka mundësi të kush na i tregon emrat e vajzave të pejgamberit? Sa pejgamberi alayhi salatu wasalam nga fëmit kishte djem dhe vajza. Pra, vajzat sa ishin dhe si kishin emrat? Përgjigja e tretë e sakt është për vllaun Erdogan Ali. Pra, Erdogan Ali është fitues i librit të tretë. Shkojmë me librin e katërt. Edhe Erdogan Ali duhet na shkruaj një mesazh privat që të na tregojë se nga është dhe ku t'ja nisim librin. Pyetja e katërt. Sa vjet pejgamberi alayhi salatu wasalam ftohi, do të thonë i thiri njerëzit në Islam fshehurazi? Pra sa vjet zgjati ftesa e fsheh në Islam? E dawa sirrie, pra ftesa e fsheh në Islam, sa vjet zgjati gjersa ajo ftesë u bë pastaj publike ku e njohën të gjithë?
Fituesi i librit të katërt, Redi, vetëm pak ta shoh përgjigjen si e kishte, Redi Goroveci. Pra, Redi Goroveci është fitues i librit të katërt. Shkojmë me pyetje numër 5. Si e kishte emrin njeriu që më së shumti e ndihmoi Muhamedit alayhi salatu wasalam? Dhe kush ishte ai? Fituesi i librit të 5 është motra Armelda Bajrami, edhe motra Armelda, pra Ebu Talibi Gjagja i ti, ishte ai që e ndihmoj pengamberin a.s. më të shumë të edhe ai ishte njëriu që u dhimë më të shumë të pengamberit Allah që nuk arriti të abojnë musliman. Pra nuk ishte musliman, por e ndihmoj pengamberin Allahut gjatë rrugës e ti të paktën filimi të vetit gjirë në vitin e 8 të bekumtarisë islami gjërësa i shte në Mekke. Tani kemi edhe pyetjen e fundit dhe librin e fundit për sonte. Edhe kjo është një pyetje e cila kërkon një analizë dhe kërkon një studim për ata të cilët kanë lexuar jetën e pejgamberit alayhis salam. Janë dalë dhe kjo është një stacion shumë i rëndësishëm në jetën e profetit Muhammed alayhis salam. Në cilin vit ndodhi migrimi i muslimanëve për në Abisini. Pra, jemi mësuar të mësojmë hijrejtin, të lexojmë, të dëgjojmë për hijrejtin e pejgamberit alayhis salam nga Mekka për në Medinë. Por, në cilin vit të vëmendjes islame, të profecisë, ndodhi migrimi i muslimanëve nga Mekka për në Abisini. Pra libri i 6 për sonte, të shohim kush do të jetë fituesi i librit të 6. Pastaj në fund të emisionit, vllai Vrari do t'i publikoj emrat e të gjithë atyre të cilët kanë fituar. Tani si duket po punon Google dhe kërkesat në Google për të gjetur në cilin vit ndodhi migrimi muslimanëve për në Abisini, për të mbretin e Gjashiju, të mbreti i drejtë të cilin e kishte lavdruar pejgamberi, të ju bo pas taj musliman, dhe pejgamberi Allah, kur dëgjoj për vdekin e ti, ja fali namazën e gjenazës në salatë të rëjtë. Vëlla Robert është mirë të na tregosh në cilin vit të profetësisë ndodhi migrimi. Pra sa vit kishte pejgamberi sa që vepronte në Mekke dhe ndodhi migrimi nga Mekka për në Abisinin. Ishte viti i pari profetësisë, i dyti, i treti, apo cili vit ishte i profetësisë kur muslimanët u detyruan që të migrojnë për në Abisinin?
Jo, përgjigjet që i keni dhënë nuk janë të sakta. Si duket libri i 5, i 6, sonte do të mbetet tek unë në bibliotekë. Dhe ndoshta edhe nuk kemi përgjigje të saktë. Nuk e di si ka mundësi që ky detaj t'ju ikë nga jeta e pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe mos ta frekuentoni, mos ta lexoni dhe ta mbani mend kur muslimanët ishte ajo ndodhja e madhe e debatit mes Paris muslimanëve, mbretit në Gjashiut. Nduket kemi ndonjë përgjigje të saktë? Zamira Puka. Zamira Puka është fituese e librit të fundit për sonte, pra migrimi muslimanëve nga Mekja për në Abisini ka ndodhur në vitin e 5 të profetësisë. Allahu Xhelaluhu ju shpërblet të gjithëve që na ndoqët sonte së bashku me profesorin e nderuar nga Tirana, profesor Tahir Zenel Hasanin, dhe që morët pjesë në kuizin e diturisë. Nesër mbrëmje përsëri kemi emision ku do të jemi me magjistër Sabahudin Jasharin, përsëri me një musafir nga Tirana, do të kemi mundësinë të diskutojmë për disa gjëra shumë të rëndësishme. Ju ftoj që të gjithë të merrni pjesë. Dhe të njëjtën kohë edhe kuizi nuk do të ndërpritet. Pra edhe përsëri shtëpia butuese Kurkan e ka qelë derën për të gjithë ata të cilët dëshirojnë ta lexojnë jetën e pejgamberit Allahut. Të mësojnë nga jeta e pejgamberit Allahut dhe lëshan. Të lexojnë për jetën e pejgamberit Allahut dhe lëshan. Të marrin si shembull, ai këtë libër do ta jetë, po padyshim ata të cilët do të gjejnë një përgjigje të saktë do ta marrin librin që ta kenë pjesë të bibliotekës së tyre. Unë ju falenderoj të gjithëve që morët pjesë dhe ishit pjesë e këtij emisionit. Allahu Xhelaluhu ju shpërblet, ju dhuroft agjërim të lehtë dhe të pranuar ditëve në vijim. Nesër dita e Bedrit, Allahu Xhelaluhu inshallah me shahidat e Bedrit na ringjall ditën e gjykimit në shoqëri të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Gjithashtu edhe një lajmërim shumë të vogël. Forumi Rinon Islam është një projekt të cilin e realizon vite me radhë, pra është shporta e Ramazanit. Po ju bëj një apel për këtu, ata të cilët dëshirojnë të marrin pjesë në shportën e Ramazanit, pra për të dënuar diçka që pastaj neve të blejmë një shport, kuptohet me artikuj ushqimor dhe t'ju dhurohet familjeve në nevoj. Pra të gjithë të dhënët, ata të cilët kanë nevoj për të dhëna shtesë, mund të na kontaktojnë në mesazhe private, por besoj që të gjithë të dhënat gjenden në fanpage-in e Forumit të Rinon Islam. Të gjithë ata të cilët dëshirojnë që të jenë pjesë e bëmirësisë e sadakas, asaj sadakas që mirret nga të pasurit, dhe ata të cilët kanë mundësi drejt të varfërve dhe atyre të cilët nuk kanë mundësi, pra bohu edhe ti me një sadakat ofrojnë njeriu tek Allahu Xhelaluhu, e largojnë hidhërimin e Zotit nga robi i tij dhe lut Allahun Xhelaluhu që të gjitha ata të cilët edhe nëse nuk kanë mundësi të japin thjesht dëshira dhe mendimi pozitiv për të ndihmuar, inshallah Allahu Xhelaluhu i shpërblen edhe për mendimin, edhe për dëshirën. Allahu Xhelaluhu njeriu shpërblen të gjithëve. Gjet në emisionin e radhës me musafirin e radhës, cili është nesër mbrëmje, pra të dielën në mbrëmje. Të gjithëve ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë dhe të paqes, përshëndetjen e xhenetive. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira, begatit, dhuntit, mirësit dhe rahmeti Allahu xhaleshani qoftë për të gjithë ju.